Flamurtari ka korru një fitore të thellë të shtunën në basketbol për femra ndaj Apollonisë, por spikati fakti që Elekta Zykaj vendosi një rekord me vete. Ndërkohë që ky takim ka përfunduar me shifrat 121-74, Zykaj ka shënuar plot 79 pikë, ndërsa siç pritej skuadra blonjate nuk e ka diskutuar për asnjë moment fitoren përballë Apollonisë. Skuadra fierake këtë sezon nuk është më ajo e viteve të shkuara që luftonte për titullin kampion, por është në një proces rindërtimi. Demeritën për këtë katranjerja pasionante Hermiona Çuka, e cila po mundohet ta ringrejë këtë skuadër me elemente të reja, por që kërkojnë kohën e vet për të ardhur në nivelin e duhur. Takimi i luetur në Vlorë, ku Apollonia ishte vendase sepse nuk ka ende një pallat sporti në Fier, është vendosur që në gjysmën e parë, ku flamurtari ka nisur të krijojë diferencë në pikë duke thelluar atë hap pas hapi. Elekta Zykaj ka shënuar 8 herë nga gjujtjet për 3 pikë, ndonëse duhet theksuar se ka patur edhe mirë kuptimin e skuadrës në të drejtim. Pavarësisht fitores së thellë përballë Apollonisë, flamurtari vijon të mbetet në vendin e tretë të renditjes, ndërsa lufta për titullin kampion këtë sezon mbetet e fortë, ku veç vlonjateve në garë janë dhe Tirana dhe Goga Basket, dy skuadra që janë përforcuar dhe me lojtare të huaja.